pak më i butë në raport me Kosovën. Faleminderit shumë. Kushtrim, shikoni, do të thotë derisa Shtetet e Bashkuara të Amerikës autoritetet e tyre japin vërejtje, është mirë për Kosovën. Ne kemi parasysh sepse ata janë të interesum edhe si ne, ose edhe ma shumë se ne ndonjëherë që ta ndërtojmë këtë shtetë me përmasa evropiane të integruem. Atëherë gjatë ecurisë e punës së politikës të ne, bëjmë ka pak gabime në ecuri, jo në gabime në respektimin e kushtutës dhe ligjit. Në ndërkohë dhe tëtë, këto e në vrejtje mitësore, i konsideroj, jënë shumë të dobishme për neve, për poplën e Kosovës edhe për qeverinë e Kosovës. Mitësore, si i bie kjo mitësore? Mitësore se mikun e këshillon që mos të gaboj tjetërherë. Kjo është mitësore. Tjetër, unë e di se ne kemi pas mundësi edhe të jemi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 3-4 herë kam qenë, dhe më thonë institucionet më të larta, e di që ata janë të interesum për popullin e Kosovës, por referenci kanë qeverinë e Kosovës. Qeveria Kosovës është një qeveri demokratike, e cilë ka olë për mes zgjedhjeve, dhe ata këte e respektojnë shumë. Dhe më thonë, e respektojnë si e respektojnë ashtu dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Na duhet, në këtë kontest, duhet me bashkëpunu problemet e natyres që kanë karakter ndërkombëtar. Po. Ne ende nuk kemi da në kuptimin të quaj kështu thjesht me Serbinë. Kosova ende është e paplotësuar, se nëse shikojmë në një mënyrë, ne nuk kemi në asnjë mekanizëm ndërkombëtar që e plotëson Kosovën. Nuk kemi në Interpol, nuk kemi në OSB, nuk kemi në UNESCO, nuk kemi në Kombet Bashkuara, në Kombet Bashkuara, në NATO e kështu me radhë. Kështu që ne jemi shtet faktik, i njohur nga 116 shtete, shtetet shumë të rëndësishme që na kanë njohur, tepër të rëndësishme, dhe shtetet të cilët pastaj janë të bë përpjekje që të ndërtohet shteti juridik në Kosovë, ndërtohet një shtet i integruar dhe evropian. Kështu që të vërejtje... Derin, çfarë mase ose si i cilësoni ju raportet aktuale Kosovë, Shtetet e Bashkuara? Shikoni, qeveria e Kosovës... Edhe krahasimi me ato çfarë thotë kryeministri. Qeveria Kosovës, pa marrë parasysh kush është në qeveri, duhet të ketë marrëdhënie të mira dhe zyrtare me shtetet mike. Por me Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet të ketë edhe marrëdhënie të ngrohta. Këtu është pak dallimi, do thotë duhet më ngrohtë marrëdhëniet sepse normat njerëzore, shoqërore nganjëherë janë edhe më të fuqishme se ato. I bie për momentin janë ftofta. Apo dvokta? Dvokta. Dvokta. A e shohim se çfarë thot kryeministri për raportin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po do ta ndjekim edhe çfarë thot ambasadori. Na jep lutem deklaratën e pa